Pas më shumë se 10 vjet palin të drejt për drejt ajrore, rikthehen fluturimet Athinë Shkup. Zëvendës Kryeministri Maqedonis Bujar Osmani u dhëtoj nga Greqia në Maqedoni me linjën direkte ajrore, pas takimit me zëvendës Ministrin e Punve të Jashtme Katrugalos. Osmani dhe numri 2 i diplomacisë greke biseduan për zhvillime politike në të dyja vendet, pas votimit në Kuvendin e Maqedonisë të ndryshimeve kushtetuese që i hapin rrugë njohjes së Maqedonisë me emrin e ri. Osmani dhe numri 2 i diplomacisë greke biseduan për zhvillime politike në të dyja vendet, pas votimit në Kuvendin e Maqedonisë të ndryshimeve kushtetuese që i hapin rrugë njohjes së Maqedonisë me emrin e ri. Suksesi marrëveshjes së prinsipe së radhit Greqinë si vend mik, mbështetja e së cilës është e madhe, tha Osmani pas takimit me zëvendës ministrin e jashtëm grek.